Kandidati për president në Ekuador, Fernando Villavicencio, i ekzekutuar ditën e djeshme nga grupet kriminale në vend, kishte denoncuar disa herë mafian shqiptare të trafikut të kokainës vitet e fundit, operon në Amerikën Latine. Në 18 mars të këtij viti, Villavicencio kishte shpërndar në profilin e tij në Twitter një shkrim investigativ të Daily Mail me titull Bandat shqiptare po sjellin droga Ekuadori në Britaninë e Madhe. Po në mars të atij viti, Villavicencio kishte akuzuar qeverinë e vendit të tij dhe veçanërisht presidentin Guillermo Lasso se të lidhur me mafian shqiptare. Në raportin e El Gran Padrino, ata mblodhën audio dhe raportet të rrjedhura që akuzonin Lasso se ishte i lidhur me mafian shqiptare, por në fajsim, ata zhdukën shqiptarët. Në të vërtet, ata pothuajse e eliminojnë Shqipërinë nga harta botërore, shkruan te ai në mars të këtij viti. Ai thoshte se nga një hetim për krerët e mafias, me ndikimin e qeverisë, ishin hequr të gjitha lidhjet, faktet që përfshinin mafian shqiptare. Sipas një investigimi në atë kohë, tre shqiptar me kodet HD Dibra, HD Barioso, HD Maximo, u raportuan se kishin lidhje të forta me qeverinë ekuadoriane dhe kartelet e kokainës, një prej emrave më të njohur të botës së krimit. Dritar Recepi u lirua pikërisht nga burgu i Ekuadorit, dyshohet pas ndërhyrjeve të forta në qeveri që i ndryshuan atij masën e vuajtjes së dënimit. Kujtojmë se Ekuadori gjatë viteve të fundit ka përfunduar në një spirale të dhunshme krimi nga kartelet e drogës, duke u thyer në një nga destinacionet më të rëndësishme të furnizimit me drogë të Europës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.